49 vjeçari me iniciale MM nga Tetova, kryetari i Këshillit të Xhamisë së Larme në Tetov, ka denoncuar se dje deri më tani persona të panjohur rreth orës 3:45 minuta kanë vjedhur para në objektin e Xhamisë së Larme. Pasi që me forcë kanë hapur kutin nga druri në të cilën besimtarët donojnë para, e cila ka qenë vendosur në mur në hyrje të xhamisë, kanë marrë 9000 denar dhe më pas pa u vërejtur nga askush janë larguar. Po ndërmerren masa dhe aktivitete për zbardhjen e rastit të denoncuar dhe zbulimin autorve. Ndryshe sektori për punë të brendshme tani më disponon me informacione për të involvuarit në këtë vjedhje. 35 vjeçarja nga Bërvenica e Tetovës dje pas dite ka denoncuar dhunë familjare nga buri i saj 46 vjeçar, i cili për një kohë të gjatë psikikisht dhe fizikisht e ka maltretuar. Dukshëm i alkoholizuar ditën rreth orës 14:30 minuta, ai ka ardhur në shtëpi ku ka filluar të gjuaj dhe të dëmtoj gjesende të ndryshme, dhe është kërcnuar se me benzin do t'i djek të gjithë, dhe më pas se ka goditur me shëpla gruan e ti. Kanë ndërhyrë dy fëmijët e ti minoren për të ndaluar dhunën. Shumë shpejt, 46 vjeçari është arrestuar dhe mbajtur në stacionin policor në Tetov, dhe pas zbardhjes së plot të rastit do të përballet me padi adekuate, sepse gruaja e ti ka kërkuar ndjekje penale. Mbrëm rreth orës 1 në udhkryqin e rrugëve Blagoja Toska dhe Ivo Lola Ribar në Tetov, ka ndodhur një aksident komunikacioni në të cilin kanë marrë pjesë dy vetura. Një veturë tipit Golf me targa të Tetovës, e drejtuar nga 23 vjeçari me iniciale BA dhe një veturë tjetër tipit Audi A4, gjithashtu me targa të Tetovës, të cilën e ka drejtuar 25 vjeçari me iniciale LA nga Treboshi. Në këtë aksident, shoferi i veturës Audi ka marrë lëndime trupore dhe me anë të një veture tjetër është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës dhe pas marrjes së ndihmës është lëshuar për mjekim shtëpiak. Pas kryerjes së hetimeve, po vërtetohet shkaku dhe gjithçka tjetër që ndërlidhet me aksidentin në fjalë. Fillimisht si shkak është lëvizja në drejtim të kundërt e veturës Golf, përderisa dëmi material vlerësohet të jetë rreth 200.000 denar.